I ka pajisur vilat e tij me nga nënt banjo për macen, Velia i përgjigjet flak për flak presidentit, sulmon ash për metën dhe i nxjerr skenarin. Përmes një deklarate për mediat, Bashkia e Tiranës që drejtohet nga Rion Veliaj ka sulmuar presidentin Meta sa i takon shqetësimit të një familje në Zallher që do t'i merë toka për shkak se qeveria do të ndërtojë një lagje për banorët që u janë dëmtuar shtëpit nga tërmeti. Shqetësimi familjes Lama u bë publikisht fillimisht në media dhe me njëherë pas kësaj reagoi edhe presidenti i cili kujtoi se drejta e pronës është një nga të drejtat themelore. Mirpo Bashkia e Tiranës pretendon se toka në fjalë rreth 28.000 metra katror është në pronësi të tyre dhe jo në pronësi të familjes Lama, ndërkohë këta të fundit thonë se shpronësimi tyre ka nisur në mënyrë të fshehtë. Ja dhe reagimi Bashkisë së Tiranës. Bashkia e Tiranës vren me keqardhje se presidenti i Republikës vjen të nxisë sipas një plani të përcaktuar shërbëtor të partisë së tij për të penguar dhe prishur procesin e rindërtimit në Zallher, duke vonuar me dashje edhe më tej futje në shtëpitë e reja të banorëve të zonës, të cilët po presin me padurim të marrin banesat e tyre. Aktet e fundit të presidentit të Republikës minojnë qëllimisht një proces për të cilin si qeveria dhe Bashkia e Tiranës po e çojnë përpara me sukses për të strehuar secilën nga familjet e prekura nga tërmeti tragjik i nëntorit 2019. Hyshtja e militantëve të LSI-s që hiqen gjëja si banor të zonës për t'i siguruar presidentit, postimi dhe lajmet e radhës në portale është e turpshme kriminale dhe duhet të ndiqet nga organet hetimore. Familja e Zallherit, të prekur nga tërmeti, do të marrë në pronësi shtëpitë e reja në një lagje të ndërtuar posaçërisht për ta, me infrastrukturë dhe shërbime model në tokë që është në pronësi të Bashkisë së Tiranës, njësoj si banor të Ndroqit apo Vaqarit. Një president i cili ka pajisur vilat e tij me nga nënt banjo për macen, por s'ka marrë mundim të ndërtojë qoftë edhe një shtëpi për një familje në Zallher, nuk ka asnjë të drejtë të bllokojë dhe pengojë punën për rindërtimin e shtëpive të familjeve të prekura nga tërmeti. Shqiptarët e dhanë mesazhin e tyre për këtë president në 25 prill, ndaj s'është nevoja dhe nuk do të lejohet që ky tak merret ndaj tyre duke u penguar ndërtimin e shtëpive.